Atëherë kam dy net, me sa duket në tokën, baltë. Më... Të min... Të min e pesa e Amerikës Latine. Është baltë e zezë. Atëherë Alketa shumë shekullore nga që merrte pjesë, u quajt e shenjtë, ka qenë me Allahun në komunikim. Allahu ka ndryshuar prej durit të apleletës. Jo shumë. Atëherë mendoj që Allahu nuk ke ndejt me durin 2 vjet. Po s'do të rrish më. Risi ka shkatërruar, po ti po e ndihmon. Po të kthen kundra njerëzimit. Nuk duhet të rrish se është rrezik. Atëherë nuk më ka zgjuar, po të më kishte zgjuar, do kisha ikur në Amerikën Latine direkt, nuk do kisha ardhur më këtu. Ka ndejtur me vajzën e trurit gjumit, trurin e vogël të vajzës Alketa Muka. Po ashtu quhet truri i vajzës së vogël, por Alketa Muka, jam unë. Se kemi një memori të moshës vogël. Thotë që mbaj mend dhe gjëra të moshës madhe, por nuk kam komunikuar me ty. As atëherë s'kemi komunikuar, por nuk mban të çdo viti. Domethënë, herë zgjoj, herë nuk zgjoj. Me sa duket duri e ka marrë, herë e ka marrë, herë s'e ka marrë. Kur e merrte duri zgjoj. Kjo do ketë qenë. Po, tani filloi duri dhe u zgjua prapë. Domethënë është memoria e trurit Alketa Mukës. Voglis. Që është dhe memoria e të shkuarës. Sepse ka qenë ende Alketa Muka e Amerikës Latine. Pjesa e trurit që ishte pa hequr, pa arres. Na kam mbajtur, po. Po, më kishe zgjuar, do kishim ikur në Amerikë. Unë jam... E jo shumë vajzën e vogël, se ke, ka kujtimet. E, po, ka kujtimet e jetës me ty, Jezu. Dhe nuk mund të ta heq, domethënë, me ty, komandon ti. Me vajzën e vogël komandon ti. Nuk mund ta prishi kurrë. Por s'e ke kuptuar asnjëherë se ça gruaje pas, pas ke pasur. Që të donte shumë dhe të vlerësonte shumë. Jam e bindur që s'ka vlerësuar asnjë nga gratë dashnore që ke. Kam poshtëruar shumë. Megjithatë të duhej kjo përvojë të kuptoj se sa vlerë kishte gruaja jote. Por a merr vesh Jezui mbasi e nxit Lehtaj se gaboi prap Alketa. Ambulancat i sjell Lehta. Lehta Aple, duri të izolojnë. Alketa do të ndihmoj të fillojmë jetën. Me Alketa nuk e qenë asnjëherë izoluar, as ti, as unë. As unë, as ti. Mos harro këtë. Por në kohën që rrin me Lehtën, ti do të izolosh Alketën derisa e vrave, me durin apo Lehtën. Pra, ka një ndryshim. Ty të përdorën, mua jo. Mua s'do më përdorin gjallë në botë në asnjë shekull. Mos harro këtë. Duri Lehta Aple, më digj sa të duash trurin, çdo qelizë e trupit tim tru, nuk do ndryshoj Alketa. Duri Aple Lehta janë tre skizofren, me bashkëpunëtorët e tyre, me e tjerë e tjerë, që shqyejnë të tjerët dhe janë ngel i ngecet të tjerëve. Kë duan të vrasin ato? Duan të vrasin Alketën, shfaqen si Alketa. Po unë nuk jam. Pra, kjo aparaturë që duhet të heqë se s'bën zoti, me lojrat që bëjnë, sepse në aparat, aparaturat janë në dorën e kriminelëve. Nëse Allahu do vazhdojë të lërë aparaturat në dorën e kriminelëve, vran njerëzit më të rëndësishëm, më të qytetëruar dhe më të rëndësishmit për zhvillimin e shteteve, për një ndihmën që japin njerëzimit e tjerë. Sepse ajo shfaqet si Alketa Muka. Shfaqet si vajza Alketa Mukës. Për krimet e saj. Dhe policia bindet. U bind edhe pse Alketa ka 3 vite që e lufton krimin, prap u bind që Alketa është e keqe. Po, se kishte vjell durin. A mund të vjell unë durin që s'e njoh fare, që e kam quajtur kriminel, sa herë që më afrohet? Për mua duri është skizofreni i, i spitaleve numër 5. Po këtë e, e ka ndjekur policia durin se kush është? Duri është smundja skico e spitaleve numër 5. Ndiqeni. Nuk vjedh një qytetar i zhvilluar, i kulturuar dhe me pasuri të patundshme. Nuk vjedh një qytetar. Që ka zhvilluar qytetërimin dhe që flet çdo ditë me arsye. Flet çdo ditë me arsye, si mund të vjedhë? Që lufton krimin. Po të vëri Leta 1 milion video, të vëri Duri 1 milion, 1 miliard video me pamjen time se jam unë. Unë tregoj veten kush jam. Nuk më tregon videot e Letës, mashtrimet e Letës, mashtrimet e Durit, mashtrimet e Aples. Ata punojnë me aparatura. A duhen vlerësuar Duri Aple Leta që i skicë shqyejnë fëmijët çdo natë, vrasin fëmijët çdo natë, kthejnë kukulla fëmijët çdo natë. A duhen vlerësuar videot e tyre? Nëse ne vlerësojmë videot e tyre, ne po shqyejmë të gjithë njerëzimin qytetëror. Po merr fund qytetërimi.